Presidenti Amerikan Joe Biden ka emëruar diplomatin Amerikan Christopher Hill, ambasador të SBA-s në Serbi. Christopher Hill ishte I dërguar I special I shteteve të bashkuara për Kosovën, I cili luajti një rol kyç në negociatat që I paraprin konferences së Rambujes në vitin 1999. Analistët politik dhe njohës të situatës në rajon nga Beogradi besojnë se emrimi I tij do të ketë ndikim pozitiv në negociatat përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Edhe analistët në Beograd mendojnë se pa SBA-n nuk do të ketë marrëveshje përfundimtare. Emërimi I diplomatit me përvoj Christopher Hill si ambasador në Beograd mund të jetë fillimi I një angazhimi më të thellë amerikan në zgjidhjen e çështjeve në Ballkanin Perëndimor, vlerësojnë ekspert politik në Beograd. Sipas tyre, diplomati Hill me përvoj gjatë krizave në viteve 90-ta, si një kaliber I fortë I diplomacisë amerikane, mund të sjellë rezultate në një periudhë më të shkurtër kohore. E posle tih skoro godinu dana otkad je Biden došao na vlast, Pas gati një viti kur Biden erdhi në pushtet, me këtë emrim mund të presim një aktivitet më të fuqishëm amerikan me synim të përfundimit të negociatave midis Beogradit dhe Prishtinës, por që edhe Bosnja e Hercegovina të stabilizohet si një vend që do të shkojë drejt integrimit, ka thënë Sonja Biserko. Duke pasur parasysh që Christopher Hill ishte I angazhuar për çështjen e Kosovës në Rambuje, besohet se ai më shpejt do të jetë në gjendje të marrë pjesë aktive në negociata. Si rezultat kyç mund të pritet që përfundimi I dialogut të kufizohet për një periudhë më të shkurtër kohore. Lidhur me këtë besohet se me mbështetjen e plot të presidentit Biden, Christopher Hill do të jetë shumë funksional në çështjen e Kosovës. S obzirom na bliskost, da kajmë se sa... Duke pasur parasysh afërsin me administratën aktuale, Christopher Hill do të përpiqet të zgjidhë çështjen e Kosovës dhe Bosnjën e Hercegovinës, e cila është në thelb problemi I Serbisë, dhe për këtë ky është emrimi I duhur. Me përvojën e tij, me autoritetin personal si përfaqësues special të presidentit në shumë situata, Hill mund të ndihmon që të gjendet një mënyrë për mosdështim të dialogut për normalizim, tha Janić duke shtuar se progresi në dialog është I mundur vetëm nëse kalohet në një format të ri negociatash me një qasje më aktive amerikane. Ekspert politik rikujtojnë se Amerika ishte kryesore në miratimin e të gjitha marrëveshjeve të paqes në Ballkan dhe tani duhet të kthehet me një pjesëmarrje më aktive në zgjidhjen e çështjeve të hapura.